Çfarë ishte kjo? Ishte ky një episod apo ishte ky diçka më shumë në çdo thot për javët, muajt dhe vitet që vijojnë? Mendimi im është që ishte një episod, por që tregoi se demokracia nuk është kur perfekte, është gjithmonë e kërcënuar nga fashizmi brëndanesh, do thoshte Foucault, ndjenja e pushtetit, nevoja që kemë për pushtet, dhe këtë e tregoi fakti se si një i çmendur narcisist, njeri që ka Trumpin para të gjithave, Trumpin first, dhe jo American first, krijoi aq shumë probleme pasi kapi institucionin më të rëndësishëm në Amerikë, siç ishte institucioni i presidencës. Gjithsesi tregoi njëkohësisht se në vendet me demokraci të konsoliduar dhe me një kulturë politike demokratike, këta njerëz nuk e kanë shumë të lehtë të imponojnë vullnetin e tyre dhe ta dëmtojnë demokracinë deri në pika të pakthyeshme. Padyshim, këtu kur flas për demokraci, nuk kanë parasysh vetëm politikanët, kanë parasysh edhe gjithë popullin dhe kulturën demokratike që ka një popull. Farë kuptimi, këta njerëz që u manipuluan kaq lehtë me tezën se këtu ka pasur manipulim zgjedhjesh, zgjedhje votash, etjera, etjera, dhe me ndjenja me një background ndoshta problematik edhe nga pikpamja kulturore, vizionit për botën që kanë, por që gjithsesi duhen respektuar për vizionin e tyre, se në fund fundit kjo ka demokracia. Këta njerëz gjithsesi treguan se kultura në kuptimin e përgjithshëm të fjalës është një kusht shumë i domosdoshëm për demokraci. Sepse duket pak absurde që me një vot popullore 7 milion diferencë, apo jo, për te disa shteteve që mund t'i quash se ishin pak a shumë në balancë, një vot 7 milion plus me gjithë të gjykata që vendosën dhe dhanë vendik kundër, të vazhdosh të insistosh në këtë mënyrë, mirë ky që është nuk pranon dot humbjen dhe është i smur dhe do ta çoj deri në fund atë egon e tij. Po këtë s'mund ta bënte dot pa gjithë këta njerëz, dhe këtu lind gjithmonë problemi i njerëzve. Demokracia është pikërisht pushteti i popullit, që s'ka kuptim, domethënë që njerëzit vetë duhet të jenë demokratë. Kështu e mendoj unë. Megjithatë, fenomeni Trump ishte një rastësi apo ka diçka më shumë që nuk shkon me demokracinë? Fenomeni Trump nuk ishte rastësi në kuptimin se demokracia amerikane, për cilën po flasim, që është gjithmonë proces, si thash që asnjëherë s'është e arritur dhe përfunduar, demokracia liberale, siç i thonë ndryshe, ka pasur shumë probleme kohët e fundit, veçanërisht. Dhe më ka krijuar probleme. Dhe kur flas për demokracinë, flas më shumë edhe për sistemin amerikan, kufus dhe ekonominë. Pra, ekonomia neoliberale, globaliste, e individualizmit ekstrem që ka krijuar polarizim, duke u nisur nga fakti se s'ka rëndësi komuniteti, po ka rëndësi individi, dhe individi bën çfarë doj, shkon i transferon bizneset në Kinë, në Meksik, apo gjithandej. Pra, u akumuluan probleme që kishin të bënin me pjesën më të brishtë të popullsisë që u la e manjanuar nga ajo që mund quhet elita, edhe biznesit, po edhe establishmenti politik në funksion në shërbim të saj. Dhe në këtë kuptim, kur erdhi Trumpi, erdhi pikërisht duke çfrytëzuar këtë lloj paknajësie që ishte në shtresat të caktuara të popullsisë amerikane, punëtorët që kishin ngelur pa punë pikërisht për shkak të transferimit të këtyre kapitaleve për interesat individësh që duan të pasuroheshin sa më shumë, që i kishin çuar jashtë vendit, ky pranoi kthimin atyre, hapjen e punës dhe bëri disa gjëra në këtë aspekt. Po si çdo
njëri diktator apo me prire diktatoriale, gjithë diktatorët shumë kanë ardhur duke i premtuar popullit disa rregullime, disa përmirësime të gjendjes tyre që kanë pasur, dhe kështu janë bërë dhe revolucionet, ka pas një pakënaqësi popullore që është bërë revolucioni. Në këtë kuptim, ky erdhi si edhe si pasojë e kësaj me një premtim për ndryshim, por sipas meje, me çmendurinë e tij, me egon e tij për të kontrolluar gjithçka, për të përjetësuar pushtetin, për të duke vënë Trumpin mbi të gjitha dhe mbi Amerikën dhe edhe mbi gjithë partinë republikane etj. Krijoi këtë situatë ku spranon humbjen, njeriu që spranon humbjen, ndërkohë që besoj se humbja është e qartë. Edhe tani që ma gjithë presioni e ndëshkoj pikërisht pjesa e moderuar e republikanve, besoj unë, ose pjesa e moderuar e amerikanve që ndoshta mund të kishin votuar për parë, në Georgia që ka fituar gjithë një partia republikane, humbi dhe këta dy senatorët pikërisht si reakcioni i kësaj sjellje anormale të këti njeriu. Efekti atyre pamjeve në botë, do çfarë efekti afat mesëm dhe afat gjatë mund të ketë? Efekti është një tronditje për imazhin e SBA si vendi demokracisë konsoliduar. Kur thotë George Bushi që u dukëm si një republikë bananesh, çfarë mund të themi ne? Apo jo? Efekti është inkurajues për gjithë ta diktatorët e vegjël që kemi dhe neve, që dhe më një farë kuptimi inkurajues në kuptimin inkurajues, sepse si shtash, aty kemi të bëjmë me demokraci shumë fort, po si kur ti ishte një situatë si e jona, po këto, pa dushim që kush ishte në kryet pushtetit, do të impononte, do të kapte institucionet, pra, është një imazh që inkuraju se them në kuptimin, më mirë them legitimus, pra që edhe në Amerikë, edhe, ja, nuk është nëjë demokraci, ja, për shumë, da, do më figurat tila mund dalin dhe në Amerikë, se mos jenë në Rusi, në Serbi, në Shqipëri, në Turqi, apo jo. E ky, në këtë kuptim është shumë negative, sepse tregon që demokracia, si që kemi shpresuar që do të hecë për para, dhe hecën për para, nuk hecën ai shpejt. Ka dhe këthime mbrapa, ndoshta. Si shëmbull kemi parë gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, demokracinë amerikane, po këtë radhë, çfarë do të thotë për demokracinë e botës, kjo ngjarje, pamjet e djeshme? Po, demokracia amerikane, sigurisht, ka një traditë madhe, ata kanë ndërtuar që shfillim demokraci, kur u bën shtet, nuk kanë pasur mbretërira, apo jo, nuk kanë kaluar ato procesin historik që kanë kaluar vende evropiane, po kjo ka rrezikët e veta, demokracia, liria, domthonë ndryshimi çdo 4 vjet ka dhe rrezikët e veta, sa i stabiliteti që krijon një pushtet i përhershëm, ka dhe të mira të thojza për ca njerëz. Por gjithsesi mendoj që është një sfidë që është dhe një mësim për gjithë botën, kështu që duhet parë si një mësim për gjithë ata që aspirojnë demokracinë. Shpresojmë që dhe amerikanët do marrë një mësim, sepse dhe ata për intereset e tyre kanë bërë shumë gjëra që kanë dëmtuar demokracinë për intereset e tyre. Bolt Thurman, Killin, kur rrëzuan atëhere Allende dhe quan Pinochetin për intereset e tyre, ndërtuar një jung të ushtarake, se sa, besoj se ja vlen të mendojnë dhe ata për vendet tjera. Flasim pak në minutat që na mbeten për vizitën e kryeministrit Rama në Turqi, pritja që u zhvillua pati shumë debate në lidhje me këtë, për vizitën, për afrimin e madhe me Erdoganin, për kritikat që lëshoi nga andej për Europën, për atë pritje me trupa të veshur me uniforma perandorake. Si e pati ju këtë? Unë me ndoj këshu që unë nuk kam asgjë, nuk bëj pjesë nërë ata që me ndoj që nuk duhet të shikojmë si armiq
si armike turqin, si ka një pjesë, ose unë jam për miqësin me popullin turk. Pa. Ka një tradit historike që na lidh, që dhe feja muslimane një pjesë, ndikon, po një gjë është kjo, ndërsa një gjë tjetër është kjo parat që pam. Kjo s'ka të bëj me lidhje miqësin e vjetër, kjo ka të bëj më shumë me miqësin e dy personave, dy liderve, Erdogani më i kra, Edi Rama më kra unë tjetër, që të dy bëjnë politikë, instrumentalizojnë njëri tjetërin për qëllimet e tyre,